Helmimi mbi 600 qytetarëve të Krujës nga uji i pishëm ka mbledhur këta të fundit para bashkisë së këtij qyteti. Dhjetra qytetarë protestuan para këtij institucioni në lidhje me situatën e shkaktuar si pasojë ujit që konsumojnë, i cili nga analizat e deritanishme rezultoi se kishte përmbajtje amoniaku si dhe me bakterin enterokok. Qytetarët një zëri kanë kërkuar dorëheqjen e kryetarit të bashkisë Artur Bushi si dhe drejtorin e ujësjellësit. Sipas qytetarëve, ujësjellësi ka vendosur tuba të përdorur të marrë në ballxh dhe bulqiz. Aktualisht uji që shkon në banesa të qytetarëve është i pakonsumueshëm.